Alianca Kuqezi organizoi paraditën e së premtes një protest para bashkisë të Tiranës me moton fytyra e krimit, duke ironizuar kreun e saj Lulzim Basha për mos lejimin e komunitetit rom që të mbledh kanaçe në koshat e plerave. Sekretari organizativ i Aleancës Kuqezi, Redi Ramaj, deklaroi se Basha nuk duhet të siguroj biznesin e kunatit të tij, por duhet të mbaj premtimet që u bëri qytetarëve të Tiranës, pasi kryeqyteti po degradohet çdo ditë më shumë. Sot ju jeni të gjithë dëshmitar se si në qytetin e Tiranës shumica rrugëve janë të amortizuara, kemi rreth 80% të semaforëve të cilët nuk punojnë, kemi taksit në një situatë monopoli dhe ku shumica e lagjeve të qytetit Tiranës janë pa energjinë elektrike dhe pa ujtë të pishë. Prandaj ne, aktivistë Aleancës Kuqezi, jemi solidarizuar me këtë hall kaq të madh të kryetarit bashkisë, duke i sjell disa kanaçe për t'ia bërë dhurat kunatit të Lulzim Bashës. Të rinjtë e Aleancës mbani në duar kanaçe, të cilat më pas në mënyrë demonstrative i hodhën në koshin e mbeturinave që ndodhej pranë këtij institucioni. Aleanca Kuqezi akuzon kryebashkiakun Basha se po abuzon me pushtetin, duke kryer afera me kunatin e tij.